Pas parkut natyror të Butrintit, qeveria jep me koncension privatit edhe pallatin e brigadave kësaj here për 40 vite. Pas i miratuar në janar, projektin e restaurimit të pallatit brigadave, qeveria mbajti sekret draftin e artuar prej saj, e që u botua një ditë më parë në fletoren zyrtare. Qeveria vendosi të menaxhojë ansamblin historik të pallatit të brigadave përmes një partneriteti të quajtur plan menaxhimi integruar. Përmes kësaj VKM-je theksohet se menaxhimi do të bëhet me partneritet për një periudhë prej 20 vitesh. Por vendimi i qeverisë referohet ligjit për trashëgiminë kulturore dhe muzet, ku citohet se kontrata lidhet për një kohëzgjatje deri në 20 vjet, me të drejtë rinovimi vetëm një herë nëse subjekti ka detyrimet kontraktuese. Kjo nënkupton se fondacioni i cili ka marrë me koncension restaurimin e pallatit presidencial dhe që mbahet sekret, ka të drejtë rinovimi edhe për 20 vite të tjera, çka do të thotë në total për 40 vite. Dhënien me koncension te privati pallatit të brigadave e konfirmoi edhe Ministria e Kulturës Elva Margariti. Menaxhimi i pallatit, trashëgimia kulturore ka disa formula për të rietëzuar pallatin. Loj privati? Patjetër që ka hapësirë për një privat, por kjo është pjesë e kërkesave nëse do të vinë. Më shumë se një vit më parë, Syri Televizion denoncoi kalimin e pronësisë të pallatit brigadave nga garda tek Ministria e Kulturës për t'i hapur rrugë kështu ndërtimit të një kompleksi kullash. Pikërisht një vit më pas, obori Monumentit Kulturës, pallatit të brigadave do të menaxhohet nga privati. Në vendimin e fundit të Këshillit të Ministrave për restaurimin e pallatit presidencial në kapitullin Turizmi dhe Infrastruktura, bëhet e qartë se në të do të lejojnë kafenet dhe baret.